nuk ka quaj të mbyllur, sepse është një garë e dimensioneve të tila që ka ullje dhe ngritjet e saj. Dhe për mendimin tim, ngjarjet të tila pa tjetër që arkivohen dhe mbeten në historinë amerikane si dëshmi, si shumë të tjera që kanë ndodhur, por që në jetën e përditshme politike, nuk i dihet brenda këtyre 5 muajve pak a shumë që kanë mbetur, do të varet shumë nga mënyra se si do ecë fushata e gjithë secilit. Sepse marrim në momente të caktuara mund të ndodhin, ne urojmë që të mos ndodhin, po mund të kemi ngjarje të tjera brenda këtyre 5 muajve që mund të ulin një kandidat dhe të ngrejnë një tjetër. Sigurisht. Për shembull, unë nuk jam i sigurt nëse presidenti Trump do të mund të qëndroj me kujdes dhe të shmang deklaratat e ti të cilat shpesher prodhojnë reagime kundërthënëse të fuqishme, qoftë në politikën e brëndshme, qoftë dhe në marrëdhëniet me jashtë. Është i njohur presidenti Trump për deklaratat e tila që shkaktojnë reagimet forta. Dhe nuk e di, janë dhe 5 muaj akoma. Ashtu si kurse, nuk jam i bindur nëse presidenti Biden do të mund të ruaj qëndrushmëri në jo vetëm fizike dhe mendore, por edhe qëndrushmëri në fushat e cila do të vi gjithnjë duke u intensifikuar. Pra kemi të bëjmë me dy tipe të ndryshëm. I pari përjashtuar të panjohurave, janë dakord. Po. Po, i pari është dinamik. Shkon dhe gjithçka në normalitet. Zoti Trump është dinamik në raport me zotin Biden, por nga dinamika e tij shpeshherë dalin probleme dhe deklarata të cilat e dëmtojnë. Kthehet në minus, ndërkohë që zoti Biden është e kundërta e zotit Trump që nuk vuan nga një lloj anemie në të shprehur dhe në veprime, të cilat shpeshherë krijojnë hendeqe të tilla që kthehen në vot negative, siç ishte edhe ajo që përmendët juve, debati me zotin Trump. Nëse më lejon profesor, reagimi, momentumi më epik, sepse të foton me buzën e çarë është 100 regjizorë që kishin prodhuar dot në momente të tilla, ishte moment epik. Reagimi i Trump ishte atipik me sjelljen e Trump, sepse fare mirë në logjikë thoshte, më bën, po më vrasin, më hajdeni mbas me, e ka bërë në kohë tjera. Reagimi ishte i qetë, solid. E zoti Trump pas atentatit bashkoheni. Pra, i që fritzoj, a ishte u tregua aktori jashtë zakonqëm, kur ngriti grushtin, edhe tha, luft. A ishte shumë me gjetur, ishte e menduar, edhe ishte e menjeshme. Por në që se ka qenë e menduar, ka qenë i menduar dhe atetati, profesor. Jo, kur e mendoj? Atetatin ja bën. Jo, po shiko, reagimi ti ishte shumë i gjetur. I gjetur, po, në që se do themi që ka qenë i menduar, ka qenë i menduar dhe atetati. I menduar në moment, deklarimin më rapaj ishte bashkim. Mirë, qarë pa analizit në moment, ati i pikët... A ju sot si president, jo si viktim. Jo, pikrisht, usolë si politikani rangut të lartë, a i nuk e humbi të ruan që në atë moment që të ullë të kokën dhe të ikte i rrethuar nga bodyguardët, për kundërzi, a i dhe mesajnë. Dhe deklarata prapa. Unë duhet me një gjë, do me thënë që Trump është vetvetja, dhe ne nuk duhet të parigjykojmë, a i vërtet ishte një akt i cili përbënë, do me thënë, atë fitoren më tjerë zakonshme. Time si që del tani në fund të javës, do tjetë vetëm fotografia e Trumpit me grushin lartë. Do me thënë, kjo po bëhet simbol i gjithë zgjedhjeve. Por, do të kemi parasysh edhe një gjë që është vetvetja. I iku nga shtyrja e bodyguardëve, i iku një këpuc. Kërkon të këpucën se s'mund të dilte zbathur. Do me thënë, kupton, është diçka që është vetvetja. Do me thënë, njeriu i rregullt që shikon të gjithë atë. Tani, për të bërë një analizë, e thatë ju edhe është vërtet.
Biden ishte shumë afër me Trumpin, pavarësisht se prezidenti Trump ishte disa pikë para, provokuan vetë demokratët një atë debatin e parë bën jashtë rregullor, zakonisht duhet bëj në fund shtatorit, e bën më përpara për arsye që ta zvoglonin këtë avantazh dhe takimi samiti NATO-s, ishin dy fitoret që demokratët kërkonin ti akumulonin për veten e tyre. Nuk e arritën, këtë u tregua një person i dobët. Tani, ngjarja, jam dakord me deputetin që krijoi një simpati, mori një pjesë e mirë të paangazhuarve ose të pavendosur se kë anë do të marrin, të cilët kishin shumë dyshime si për Biden edhe për Trumpin, të votojnë për simpati për një akt të tillë, kështu që është në avantazh. Ajo që përbën avantazhin më të madh nga ana politike është që Trumpi nga kjo ngjarje që ka ndodhur i ka hedhur poshtë gjithë platformën elektorale Bidenin, që është ngritur nga kundërshtia që i bën Trumpit si një figurë kundër demokracisë amerikane dhe interesave të Amerikës. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Pandaj, e vetmja zgjidhje për të mundur Trumpin janë dy gjëra. Në radhë parë jam plotësisht dakord me profesor Milon kur thotë, sepse edhe në Amerikë diskutohen, thonë fushata elektorale nuk ka Bideni, është Trump kundër Trumpit. Pse? Se Trumpi ose e qonë mirë, e qonë në fitore, që i ka gjithë mundësit, ose i fut një shkel masaj kovës me qumër, si lopa edhe e bënë. Tani, se është personaliteti tili, cili është i paparashikushëm dhe ka ko, por ajo që e detyronë në këtë momente, që duket që është në avantaj, është që demokratët, kur kanë filluar pas debatit që të kundërshtojnë kandidaturën e Bidenit, po shikojnë mundësi të ndryshojnë. Pse duhet ndryshuar? Në qofë se demokratët kërkojnë një momentum tjetër, një njeri të ri ose një tiket me dy veta, fushata fillon nga e para. Nëse kjo ndodhë, fushata fillon nga e para.